Dhe këtë punën e mbylli këtë biznes me kaq. Nesh dhe ishtamon vetë edhe për një dokument që Sali Berisha në një intervist me mua bashkë që e ka posë, e ka një dokument ku thotë që Fadel Hoxha e ka dërzu Kosovën në një farfur me Sërbis. Shiko, ai që e ka dërzu Kosovën në Sërbis kanë qenë rrëth parë komunistët e Shqipëris. Tash edhe Fadel Hoxha ka lytë një farroni. Do në mi pasë parasysh që kur Fadel Hoxha ka odhesh një aral partizane ku kërësisht është përbo për i sërbëve të Kosovës, edhe ku Shqiptar ka pas pak. Gjithsejt, në këtë Kosovën, do më në kënë 280 komunist, për cilëve veç 20 në kënë Shqiptar. Mu i mingje me gisht, me emma, do më në kush kanë qenë. Edhe në Shqipëri ka pas ma shumë, edhe si do mos në jug të Shqipëris. Sepse, kur kanë shku, më dhe përpëvi që në Dusha Mugosha, ku e rinë orientu? Jënë orientu të grupi Shkodrës, ku e në kënë për cilëve për shumë 5 komunista, ku vishë një oposhqiptarë, Qemal Stafa, tjertë kanë qenë Gjorgji Martini, që pëndryshë Gjorgji Martinovic, Vojo Kushiq, Vasil Shanto ose Vasil Shantic, Branko Kadija ose Branko Kadic. Zogu ja u ka hje këto veç, të më thonë, po pëndryshë ato janë Sërbë, të thonë, cëllë janë orientu Sërbë Shqipënisë, të më thonë, ku fatkesisht sot në Prishtinë, midis Prishtinë, emrat e tyne janë vendosë rrugëve të Prishtinës, ku pushteti i ka vendosë pushteti vetëvendosjes, e pushteti i LDK-s nuk për i heqë. Në honë për i lenë. Mesin e tyne, është edhe ishë presidenti i Shqipënisë, Omer Nishani, cili e ka shpallë Rankovicin, herat popullet shqiptarë. Sot dhe kësë dite, ajo dekorat nuk është heqë. Rankovicit nga ona e Omer Nishani. Dhe më thonë, tash përflasim për një regjim që për hera e ka pasë Aleksandar Rankovicit. Edhe përflasim për turpin, dhe më thonë, e shpendametit që ja kanë gjitë emrin një rrugë kryesorat e të gjimnazës a me flashe, Omer Nishani, e që përparim rama, hala e manë atë emën, sigurisht, pa egzistat qaj dokumenti, Fadel Hoxhës? Ti po folë për një dokument, unë po të kalëzaj, nuk bodë në vishme një dokument puna. Këtë dërzimi i Kosovës, Shqipëris, në përmëndoj Sërbis, nga ona e Shqipëris, ka ndohë me 8 dheri me 10 korek me kuvendin ashtu qujtur Prizrenin, ku i kanë lidh delegat prej gjitha qytetet të Kosovës dhe i kanë shtimu të këtaru që Kosovar shputët për Shqipëris edhe bashkëngjitës Sërbis Federale përkatsisht Jugoslavis. Kështë vendim, dhe më thonë. Zakonisht, to e kënë mësu edhe në për tekstet historisë, po ajo pjesa që shkëputët për Shqipërisë u shmonë, u harruë, veç i bashkëngjitët me kuvendën e Prizrenit, Kosova ju ka bashkëngjitë. E pse deku ishte dhe jathe nësë ju ka bashkëngjitë? Po mëndoj, shtrot pyte logike. E këtë deri atër ka qenë pjese e Shqipërisë. Jo, Kosova ju ka shkëput Shqipërisë, vitin 1913 në konferencën e ambasadorëve Lomë. Pa e tjetër nga përflasim për vitin 1913. Nuk ka ndru rendi botëror. Nuk ka ndru rendi botëror be të Fadel. Në vitin 1913. Fashizmi e ka humb luftën. Boshti nazi fasisht e ka humb luftën. Dhe shtetet e forta ka vendosë që kufit me mbetën. A kanë betë? Po, a kanë betë. Ku kanë betë? Do të kanë betë. Do të kanë betë Kosova kanë... Ku kanë betë kufit njësoj? Nuk kanë betë kufit kërkun njësoj, përvesh në mes të Jugoslavisë dhe Shqipënisë. Ja, kufit kanë betë zonat e influencës në bishka tjera. Jo, zonat e influencës, po kufit... Bulgaria ka betë Bulgari, Rumania. Nuk ka betë Bulgaria. Bulgaria ka hub disa teritore të cilët i ka pasë edhe para njëftës dy botënore. E ki këtu të Bosilgradi, të Nishi. E ka hup, ja ka mërë Serbia. Pse si ka mbrojt? Po pse s'ka mujt me mbrojt? E Shqiptarë dhe një, Shqipnia ka mujt me mbrojt? Shqipnia s'ka mujt me mbrojt për shkakun që i ka pas se kur Babgjushi jam ka qenë bikotër të nëjë pazarët dhejre me 28 në tërë vitit 1944. Edhe Babgjushi jam ka qenë të kodrat e kikës. Po, kanarë partizant me në kryu me Ramizalin, Raman Parlakun edhe Shevçet Peqin,
edhe në hinë në Pazar, ju kanë hinë më shpine. Edhe këta që kanë pasë, mo, dhe aty e kanë brojt kufinin me kunder Sërbis, këtër, se ti nuk e kitë qartë. Ja, kom shumë qartë. Jo, nuk e kitë qartë që kufit, më smërti kur theja, kufit nuk kanë dyshu, e thani të pavërtet shumë të ma. Kufit kanë dyshu, edhe në mes të Jugoslavisë pra luftës dhe Italisë. Rije ka qenë pjesë e Italisë, Zara ka qenë pjesë e Italisë, para luftës dytë botënore. Po, dhe thëtë ju kanë marë boshtit nazi fashist që ka unë luftën. Ju kanë marë, nuk kanë ndryshu vetëm mes... Ju kanë marë boshtit nazi fashist që ka unë luftën. Nuk kanë ndryshu vetëm mes... Se dhe Vojvodina ka qenë plotë Gjermanë. Jënë dëbu 400.000, 500.000 Gjermanë jënë dëbu prej Vojvodinës. Po, i ka... Po, edhe kanë ndonë gjenocid. Nuk kanë ndryshu vetëm në mes vendeve hupse dhe fituse. Kufit ka fitu edhe mes të ashtu qytërë vende fituse, si që ka ndryshu kufit mes Bashkimit Sovjetik dhe Polonis. Doshtë... Ka ndryshu kufit në mes Bashkimit Sovjetik dhe Polonis. Po do me thonë të shka pozitur. Jo, desh ta me thonë që kjo i bjen ato që ka thonë Kryeministri Kurti, sa ka qenë në opozit që Bashkimit me Shqiprin kina me bërë shumë shpejt, vetëm kina me ek nejnin filan të kushtetun të zë kjepun kryet. Edhe u bon 4 vjetë nuk levizi vendi. Ne tash mëse ahuq publikët... Jo s'pi ahuq që kuptimin, dhe thot, ne jena popull shumë i vogël për të ndiku në vizatimin e hartave të përcaktuar nga të mëdhej. Njerin pyti me dhonë përgjigjen, në përja përgjigjen në të qëfar, kufit, ka ndryshu, edhe në mesve në fituse, edhe në mesve, pse u rikëthy kufini vjetër mes Jugoslavisë e Shqipërisë, është fajtor ekskluziv Enver Hoxha. Ndims i ti në këtë proces është edhe Fadil Hoxha, sepse në kuvendin e Prizrenit është botë, pak të në deklarativisht u morë qaj vendim që Kosova më shput për Shqipërisë me u bashkangjit Jugoslavisë. Komunistët e kanë morë pushtetin në Tiranë me 17 nëntorë, në Prizren me 19 nëntorë, në Prishtinë me 21 nëntorë, Mitrovicë me 23 nëntorë, Novi Pazar me 28 nëntorë. Po, dinari në qarkullim në Kosovë ka hi vëtëm pas kuvendit të Prizrenit, vëtëm pas korikut vitit 1945, atëherë kur Kosova u bo pjesë e Jugoslavisë. Kalim të këtima, po. Kalim të këtima, të këtima për Udbër. Për që kam pyte? Po, pyta për Fadil Hoxhën e thoa që Enver Hoxha dhe Fadil Hoxha pas kuvendit Prizrenit thoa që e kanë shkut Kosovën prej Shqipërisë e e kanë dhonë Sërbisë. E kuptu? Ta është kalim të këtima, konkretisht, ku spajtu është me Nafiqe Granin?